Përshëndetje shkuas të nderuar me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Fushata për zgjedhjet e 6-ta presidenciale ka hyrë në javën e dytë. Tre kandidatët për president të shteti, Blerim Reka, Gordana Siljanovska dhe Stevo Pendarovski, në takimet e drejt për drejta me qytetarët po elaborojnë dhe një herësh prezentojnë platformat e tyre zgjedhore. Në këtë periudhë të fushatës zgjedhore, kandidatët kanë pasur edhe dy përballje televizive, ku sipas hulumtimeve pothuajse të tre kandidatët kanë treguar një respekt të ndërsjellët njëri ndaj tjetrit dhe janë përqendruar në fushat të cilat më së tepërmi i zotojnë. Po ashtu në këtë periudhë janë bërë edhe anketa ku Stevo Pendarovski dhe Gordana Siljanovska po garojnë pothuajse paralelisht me një dallim tepër të vogël, ndërsa dukshëm ka ngecë kandidati i pavarur Blerim Reka. Marrëveshja e Prespas, antarësimi në NATO dhe marrja e datës për fillimin e bisedimeve për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian kanë qenë tre sfera të cilat kanë dominuar në paraqitjen e kandidatëve për president. Për këtë javë, në veçanti edhe për javën e fundit të fushatës, nga shtabet e kandidatëve për president paralajmërohen tema më të nxehta dhe ku kandidatët do të i kundërvihen njëri tjetrit në mënyrë pak sa më të ashpërt. Për fushatën e deri tanishme dhe çka na pret deri në fund të saj, në panelin e argumentit, sonte do të bashkëbisedoj me të ftuarit e mi. Nuri Bajrami, antari Komisionit për parandalimin e korrupsionit, dhe Arben Ratkoceri dhe Ibrahim Mehmeti, analist. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Mirë se u gjetë. Fillimisht, debatin e sontëm do të kësha filluar me analistët për të marrë një vlerësim në tuajnë se si e vlerësoni fushatën për garën presidenciale në 10 ditëshën e parë. Mo më duket mjaftë e qetë dhe mjaftë e ndryshme nga garët e më parshme spaku ato presidenciale. Shifet se të tre kandidatët, me që janë edhe kolegë profesor, ka një respekt dukshëm në paraqitje publike, po jo vetëm në paraqitje publike, por mendoj në përgjithësi. Dhe nga ana tjetër është interesante që betejë më e madhe më duket se zhvillohet jashtë fushatës kandidatëve, gjithsesi brenda partive politike ose në fushën e përkrasjeve të këtyre kandidatëve, po edhe në media ku duket një ballafaqim ndoshta më i ashpër se sa vetë ballafaqimi në fushatën e kandidatëve. Dhe mendoj se kjo është mirë që kemi një dialog qytetërues, themi, ndërmjet kandidatëve, për dallim nga ato që kemi panu parë ku kishim shumë ofendime, pastaj nxjerrja e të palarave të njëri tjetrit. Edhe pse kjo nuk përjashtohet që mund të ndodhë ka fundi fushatës, zakonisht në javën e fundit ose në ditët e fundit ndodhin ato kulminacionet e këtyre betejave ndërmjet kandidatëve, po unë shpresoj se kjo do të vazhdoj kështu si ka nisë edhe se spaku do të ruhet niveli i debatit, i dialogut ndërmjet kandidatëve, dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse kjo atmosferë reflektohet edhe tek votuesit. Kështu që mendoj se spaku kjo pjesë është e mirë, të shohim se është kërkim andaj. Në vend cili është vlerësimi juaj, duke patur gjithë një parasysh se para këtyre zgjedhjeve presidenciale, Maqedonia ndoshta kaloi edhe një periudhë më të mundimshme, të them, politike me arritjen e marrëveshjes së Prespës, konkretisht edhe me ndryshimin e emrit të shtetit. A keni pritur një fushatë të tillë për këto 10 ditë të kandidatëve për president? Realisht, ka qenë e pritshme ky nivel, do thot, i debatit ose si të thosh i fushatës elektorale, për shkak se do kisha thënë shumica e energjisë, bështa edhe e jonja si kolegë, mediali u harxhu gjatë proceseve shumë të rana që kaloi Maqedonia, do kisha thënë 3 vitet e fundit, sidomos me 3 proceset e fundit që ndodhen me legjislativ, duke përfshirë marrëveshjen e Prespës, marrëveshjen me Bullgarinë dhe ligjin për gjuhë. Dhe një farë forme edhe energjia duket e njerëzve dhe motivimi i njerëzve për interesim e këto zgjedhje është shumë e vogël. Kjo vrehet qoftë në debatet, do të thënë ne mes kolegëve kur bisedojmë
për këtë fushatën që kemi obligim, si thush, të ndjekim edhe profesion, mirë po dhe ke rjetët sociale. Ndoshta rrethi dytë mund tjetë pak më i zhurë shumë, po me gjitha të në presë që këto do tjenë dhe do tjenë zgjedhjet më të qeta të mundshme të mbajtura do njëherë në Maqedoni, po të cilja ka dhe disa faktorë që mendoj une që këto zgjedhje do tjenë më të qeta dhe jënë të pak të ndejë të qeta, shqetës edhe kandidatët paka shumë për jashtë të Stevo Pendarovsi njën jeshta strukturave partijake, si thush, nuk kanë qenë, mund të qenë shtetësa, si thush, në prapavimi, për nuk kanë qenë funksionarë, qoftë kandidatja e Vëmërot do pëmënet, qoftë kandidati i pavarur, profesor Reka, im shtetur nga dy partijit opozitare, po edhe Stevo Pendarovsi nuk ka qenë përveç viteve të fundi, si thush, frontmen i lidhe social-demokrate të Maqedonisë. Ndoshta një zhurmë më të madhe është në rjetët sociale, kam fillu tash ato portalet fantome të hapen, që janë kryesisht me lajme fake dhe me ndoshta edhe me disa nivele. Një gjë tjetër u paralajmëruar edhe para fillimit të fushatës se një fushatë e ashpër do të zhvillohet më në rjetët sociale. Po, kjo është fenomen global. Këti fenomeni nuk mundin të ikën në zgjedhjet në Amerikë, ku e dim skandalet me zgjedhjet e fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me portalet fake për Zotin Trump. Mi po do adaptohemi, si duke dhe kemi fillu të mësohemi edhe ne me këto trendet e reja teknologjike. Zoti Nuri, këto janë zgjedhjet e para të cilat po mbahen në Maqedoni, në të cilat me shtimin e ingerencave të Komisionit për parandalimin e korrupsionit, ku jeni të kyçur drejt për së drejt edhe institucioni juaj. A mund të në thoni duke marë parasysh edhe kohën e formimit të Komisionit për bërjes edhe të Komisionit për antikorupcion, sa ishi të përgaditur për të qenë, për të vëzhguar në mënyrë të jetë profesionale dhe transparente këtë cikl zgjedhor? Po, ne në fakt erdhen kushtimisht në një periudh kur kryesisht duhet të jepen raporte për punët e kryera gjatë vitit paraprak, që thot vitit paraprak, jo vetëm që ne s'kemi qenë, po ka pas vakum gati 10 mujor dhe ish komisioni pas dureshjeve të dhëna nuk ka ekzistuar. Dhe a priori duhet të themë për mangësit dhe problemet që paraqiten, nuk duhet të duken para opinioni si deri më tani kemi pas një fenomen të cilin në mënyrë të pavetdijshme e bëjmë të gjithë, para se të vim në funksione dhe postet caktuara, ne gjithë shka dim dhe kritikojmë, kur vim për herë, gjejmë mungesa se thjesht do të këshim bërë, për ja, në pengon dikush. Duhet përshkruajmë këtë ras gjendje reale. Vim në atë periudhë, cila nuk ishte e përshtatshme, në fakt që të kemi një para përgaditje, për bërjere, kresisht ligjiri, e mira e kësa ishte se ne erdhen për mes një procedure që herë par ishte transparente, pavarësisht se mund këtë pas lëshime, kresisht ishte modeli cili duhet të imponohet tani të tjenë në përzjedhjen të emruarve dhe të caktuarve në postet të caktuara, dhe në fakt kemi trashiguar një program shtetror i hartuar prej vitit 2016 dheri vitin 2019, dhe jemi përpjek që ta përshtasim për këtë vit, dheri sa ne të vim në periudën kur duhet të sjellim program për vitin e ardhshëm, ndërsa paralel me programin, duhet në bashkëpunim me mediume, sektorin privat, sektorin publik, sektorin jo qeveritar, dhe faktor të tjerë që ne do të konsiderim si janë të nevojshëm dhe që para shefligjit të punojmë në hartimin e strategjisë. Që mos të dalë prej teme, në rastin konkret erdhen thjesht ditën që u shpallën zgjedhjet, dhe puna e parë ishte që ne të mund të vlerësojmë se çka mund të mbulojmë edhe me cilët duhet konkretisht të bashkëpunojmë që të jemi në rrjedha të paktën të ushtrojmë kompetencat që i parashikon ligji në aspekt të zgjedhjeve dhe fushatave parazgjedhore. Në rastin konkret, ajo që është kryer si obligim ligjor, që buron nga ligji
për pengimin e korupcionit dhe konfliktit e interesave dhe kadrë. Kodi zgjedhor është në shkruar bashkëpunim, memorandum bashkëpunimi me enti shtetëror për revizion dhe me komisionin shtetëror zgjedhor. Kjo është një obligim, jo vetëm në aspekt të këmbimit të informatave rreth zgjedhjeve, po edhe në aspekt të hartimit të raporteve të cilat tani në 11 ditëshin pas rrethit të dytë dhe raporti përfundimtar dorëzohet edhe te ata edhe tek ne dhe jemi detyruar që ta publikojmë në vefashe, ndërsa në fund pas 3 muajve raporti final vjet faktikisht i cili është raporti i përgjithshëm 3 muaj pas përfundimit të zgjedhjeve më zvoni duhet të dorëzohet parlamentit me gjitha konstatimet. Përveç kësaj ne kemi pas një farë mënyre një bashkëpunim dhe takime të radhës me organizatat jo qeveritare, veçanërisht me ato që përbëjnë platformën kundër korrupsionit, dhe prej atyre kemi kërkuar në mënyrë që të na mbështesin me aktivistë të cilët dhe me resurset të cilët i disponojnë, për arsye se ne nuk kemi resurset të cilët do të mund t'i vëjmë në shërbim për ndjekje. Do shta du të kemi më vonë që mos të amarë kohën, janë edhe kompetenca konkrete, ligjore të cilat ne e kemi për detyrë të ushtrim gjatë kësaj kohë. Zotë Arben, si pas disa ekspertëve Amerikan, lërsimet të tyre kanë thonë se fushata zgjedhore janë një nga burimet e sigurta të korupcionit në një shoqëri. Sa do të ndihmon shtimi i kompetencave të Komisionit për Antikorupcion që drejt për së drejti të merët edhe me vëzhgimin e fushatave zgjedhore. Një gjithë të tani nuk e kemi pas këtë në mëgjë. Komisioni Antikorupcion nuk është hera parë, ekziston në vite tona dhe tani nuk pres ku me di qka nga Komisioni për Antikorupcion, sepse Maqedonia në përgjithësi vun nga institucionet e pavarura. Para gjithashtu o sistemi drejtësisë, gjyqësisë, prokurorisë, kompleta i zinxhiri i sistemit juridik, por edhe te trupat e pavarura ku bën pjesë edhe Komisioni për Antikorrupsion. Normalisht, Komisioni aktual Antikorrupsion është shumë i ri, do thotë ka, nuk e dija një muaj edhe sa, dhe nuk mund të paragjikojmë para prakesh, por nëse marrim historiatin e komisioneve dhe tjera dhe historiatin e se si kanë funksionu dhe vepru komplet trupat e pavarurat, paktën nga ana juridike konsiderohen në Maqedoni, unë nuk pres që do ketë ndonjë ndikim të madh ky komision në parregullësit eventuale, sidomos nga ana materiale që mund të bëhen nga ana e subjekteve politike, po dhe këto zgjedhje janë pak më, si thush, presidenciale, zgjedhje pak që interesat janë shumë më të vogla, flas kur ta kapsh një lëpez më të gjatë të interesave qoftë njerëzve, qoftë subjekteve dhe ndoshta edhe nuk do të kenë edhe aq punë. Problemi më i madh do jetë zakonisht dhe është zakonisht kur janë zgjedhjet lokale ku ka shumë interesa dhe sidomos zgjedhjet parlamentare. Ibrahim, sa kjo kompetencë e Komisionit për Antikorrupsion do të ndikojë sa do pak në zbutjen e paraqitjes së korrupsionit, sidomos në proceset zgjedhore. Pa dyshim se ky komision si pas mi fitoj një kredibilitet më të madhë se në çdo komisionin më përshëm, për hirtë asaj që zgjedhja antarëve të komisionit u një mënyrë jashtëzakonisht transparente, me një metodologi e cila nuk ka ndodhë më parë, dhe kisha rastin të bisedoj me disa nga antarët e komisionit pasi përfundoj procesi, dhe njerës të cilët kanë kredibilitet personal dhe janë të komplet të pavarë dhe s'kan kurfar interesi. Dhe kam bindjen nga gjithë kjo se kjo komision do t'jetë pak më ndryshëm në qasin ndaj dukurive të cilat i ka në kompetencën e vetë. A dhe bashkëpunimi që e përmendje dhe Nuriu me shoqërinë civile të regon se kjo komision pak më ndryshe do t'i qasin kësaj pune, për dalim nga disa përbërit kalumet të cilat unë jo që jam dhe një ekspert i kësaj dhe mije, po nga vetë përbërje e komisionit, nuk kryon bindje se ata vërtet mund të keni një funksion ose një ndikim në rjedhën e qështjive të cilat ata i kanë si detyrë. Po nga nga tjetër, e tha edhe Arbeni, nuk është vetëm komisioni si komision që mund të zhjidhë gjitha problemet me korupcionin, sepse
Kjo është problem pak më gjerë, është problem edhe shoqërisë. Dhe këtu, mendoj se ndoshtë edhe kjo të jetë një motivacion edhe, ose një ide për komisionin që pak të zgjerojnë frontin të temi të luftës kundër korrupsionit me ndoshta një fushat edukacionit për një shtresë më të gjerë, rinia, OJQ-t, të cilat do t'i ndihmojnë, dhe ndoshta do të ndikojnë në ndryshimin e mentalitetit, sepse kush e di sa të kesh komision të fortë, madje edhe parashtetror të fortë, nëse vetdia nuk ndryshon, atë është problem. A ne shohim se vetdia ose të themi qasja ndaj shkeljes së ligjit është te ne është bërë si pjesë e kulturës, pjesë bile madje për fat të keq edhe pjesë e edukatës familjare ku fëmijët dhe do të thonë anëtarët e familjes edukohen në frymën e saj se duhet të jesh erbab, të bësh diçka që është kundër ligjore dhe mos u bën budall të respektosh ligjin sepse do të mbetesh i fundit. Dhe kjo duhet të ndryshohet, dhe shpresoj se ky komision do ta bëjë këtë, edhe se do t'i detyrojë edhe subjektet politike të sillen në mënyrë shembullore në kuptimin që të japin shembull ndaj të rive së pari që të sillen në mënyrë pak më etike dhe atëherë dhe roli i këtij komisioni do të jetë edhe më i lehtë dhe më efikas. Zotin Yuri, kur jemi këtu të rëmbullaksojmë edhe me financimin, për herë të parë kjo fushat finansohet paraqitja mediale e kandidatëve për president nga mjetet financiare të buxhetit. Sa kjo është një ndihmës për punën tuaj? Po, duhet të them që është risi dhe është një eksperiment. Duhet të shojmë se si do të funksionoj dhe përsa do të lehtësoj të paktën atë pjesë të financimit, se pjesa tjetër përsëri financohet nga burimet të cilat duhet t'jen legjitime dhe në kodin zgjedhor janë të përcaktuar personat fizik sa mund të donojnë edhe personat juridik. Aty është e inkriminuar edhe po ashtu edhe në ligjin tonë janë varë të gati në mënyrë identike ato dispozita të cilat thjesht nuk lejojnë financim nga burime anonime ose burime të kundërligjshme që është edhe pjesë të cilën ne duhet ta ndjekim një ndër segmentet e kompetencave tona në kuadër të faktikisht gjatë fushatës zgjedhore. Unë paraprakisht që një distinksion desha ta bëj ke pavarësia dhe varësia, atë që e thonë analistët e shojnë nga më shumë kënde se sa e shojnë ne, po edhe ne jemi pjesë e kësaj shoqërie, janë krijuar standarde të çuditshme, për arsye se ne kryesisht me qëllim në mënyrë të pavetëdijshme, në mënyrë jo profesionale, edhe për X faktor nuk implementojmë ligje dhe nuk nxjerrim përvojë për të propozuar ligje. Nuk japim kohë asnjëherë vritje në mënyrë që të bëjmë ligje të aplikueshme. Gjatë punës tonë ne hasim defekte të cilat kanë të bëjnë kryesisht me njërën nga kompetencat e cila është mjaft e komplikuar, pasi deri më tani nuk është zbatuar si duhet, do të thotë shqyrtimi antikorruptiv i ligjeve. Pse e them këtë? Ajo që e thotë Ibrahimi është shumë në rregull që duhet ngritet edhe vetbija. Në këtë sistem të përgjithshëm, me këtë krizë ekonomike dhe me këtë sistem të tillë arsimor, është shumë vështirë që të kontribuohet të ngritet vetbija. Nëse presim spontanisht, e lejojmë edhe e bëjmë vetëm si kategori ose standard sjelljes, ndoshta nuk do kemi sukses edhe gjatë kohë. Në fakt, duhet veprojmë paralel edhe të ndërpresim sindromin apo të gjejmë të paktën zanafilën. Mund të imaginoni, primit i 2015 ka një paket ligjesh në sektorin publik, aty ku punsohen, edhe aty ku thejen shpatat më shumëti, aty ku punsohen aktivist partijak dhe që u bë fenomen, që në nënkupton ndikim edhe nepotizm, aty janë vendos disa mekanizma kontroli, si planifikimi vjetor për punësime e këshume ratë. Pse e potencoj këtë? Kritë të filtre janë paramendu që ne të kemi njërës kompetent. Ata njërës kompetent do të ishim pjesë e frontit të cilin ne duhet të kryen me gjdo kusht, të cilve duhet të kryohet mbrojtje, të kryohet siguri dhe të regrutohen si bas ligjit për mbrojtje në denoncuesve, që do të ishin thjesht dëshmit
në fakt dëshmitarët më efektiv për të filluar dhe të detektuar aty ku fillon korrupsion. Në fakt, nëse më lejoni, financimi tani në bazë të kompetencave tona shkon sipas detyrës zyrtare, faktik ndjehet kjo ligjshmërisë së financimit në bazë të detyrës zyrtare aty ku vrem se ka pohime edhe dyshime të caktuara në bazë të paraqitjeve dhe kundërshtimeve që bëhen nga organizatorët e kampanjave dhe vëzhguesve të autorizuar dhe janë të përshkruar në mënyrë taksative, në fakt për 5 ditëve duhet të kryhet procedura ti dorëzohet kundërshtimin aty ndaj të cilit është ngritur, mbrapa 3 ditëve sqarohet dhe në fund mbrapa 5 ditëve ne do të kemi seancë ku duhet të marrim qendrim të prerë lidhur me verifikimin e fakteve që ka të bëjë me dyshimet nga kundërshtrimi i parashtruar. Sërben, i kthehemi platformave të kandidatëve. Në këto zgjedhje presidenciale kemi 3 kandidatë me 3 koncepte të ndryshme për shtetin. Si e vlerësoni sinjalet, mesazhet që po i dërgojnë kandidatët sen të kafshëm për elektoratën? Po nuk e di, ne më shqetësuesja do kisha thënë është hapja disa temave që tek e fundit nuk janë edhe kompetencë të presidentëve. Maqedonia ka një sistem politik ku presidenti ka goxha kompetencat limituara. Dhe është paspjegueshme kur shef profesor universitar, sidomos në të fakultetit të drejtësisë, pas gjithash bën përshtytje kandidatja e VMRO do punonit, që dorën zemër si profesioniste vlerësohet nga fejla e saj, hap tema që tek e fundit nuk janë kompetencë e saj, si që është për shembull marrëveshja e Prespas, që është një marrëveshje bilaterale, e vullosur nga faktorët më relevantë ndërkombëtar, dhe tash nuk e di unë edhe fushatën elektorale dhe e shoh çdo debat edhe çdo kun e përmend atë marrëveshje. Do thotë edhe naivi më i vogël ose edhe njeriu i më i painformuar e din që presidenti i jashtëm nuk ka çfarë të bënë në atë marrëveshje. E marrëveshja është e paketuar, e përfunduar, po kjo vot thjesht për efekte elektorale që ta shohim sa do të ketë efekt. Do thotë dy kandidatë të tjerë, zoti Pendarovski dhe profesor Reka, pak a shumë ka një koncept më qytetar për të dy këta marrëveshja e Prespës veç është e përfunduar, as nuk e diskutojnë, do thotë përveç se në emisionin debativ ku i replikojnë kandidatës të VMRO DPMNE-s, ndërsa çështjet tjera janë kryesisht tash varësisht e shoh ka dallime prej tubimeve dhe paraqitjeve televizive, ose veçeves, ose kur ishin në debat, në paraqitjet televizive janë kryesisht më të kujdesshëm. Por nëse i përcjell në për tubime, sidomos në për vende më rurale, që po shihet që gjithë gjatë funksion të fisjes së marrjes së votave. Mimi, a si vlerësoni hapin sidomos të kandidatës Gordana Siljanovska, ajo para dhe fillimit të fushatës dhe zyrtare, ajo ishte edhe kundër ndryrjes se nuk do ta pranonë ndryrimin e emrit të shtetit. Tani paksa që i ka zbutur qëndrimet dhe shqeqon përmes intervenimeve në Kombet e Bashkuara, ka paralemime të tila se do të bëndi shka. Êshtë kënë një hapi guximshëm në fushat të një kandidati? Nëse shohin nga aspekti intelektual, nuk është aspekti guximshëm, sepse është nonsens. Dhe ata vetë e dinë se kjo nuk mund të ndodhë. Mirë po, ne shohim se kjo fushat e vëmëroth është edhe kandidatës tyre është ndoshta më rigjide se sa ato fushatë më pashme që ishin. Vetë slogani i drejtësi për Maqedoninë më duket shumë arkaike, sidomos kjo që thotë adheu threat Maqedoninë, do të thonë, tatkovina të povikua, duket aq dramatike, aq militante, që është për të befasuar se çka është kuptimi i këtij mesazhi, më thënë çka dëshirojnë në atë mesazh. Dhe është i qartë se kjo parti dhe kandidatja e cila pretendon se është e pavarur, edhe pse paraqit me emblemën e VMRO-s, në fakt dëshirojnë për herë të fundit ndoshta të përpiqen të ti mbledhin ato fijet që kanë mbetë
ndoshta anësh të atyre ndjenjeve nacionaliste dhe në këtë mënyrë të krijojë një farë masë kritike të votuesve të cilët ta përkrahin dhe me të cilët do të ballafaqohen kundër atyre dy kandidatëve, të cilët në plus pajtohen me Arbenin, kanë fushat pak a shumë të njëjtë, kisha thënë, të ngjashme dhe për mobile më shkon mendja e njerëzve se do të ishte është mëkat se nuk janë në një farë koalicion edhe sepse kanë mesazhe shumë të ngjashme. Edhe pse për mua Blerim Lekë është paraqit në mënyrë jashtëzakonisht të suksesshme si kandidat, po është ndoshta mëkat që nuk ka përkrahje më të gjerë dhe nuk u arrit ndoshta një bashkëpunim, që ai ishte kandidat i përbashkët i Partive Maqedonëse dhe i LSD-mës tani dhe gjithë partive shqiptare. Kandidat konsensual, a? Po, ndoshta do të ishte zgjidhja më e mirë, edhe pse edhe Pendarovski mendoj se është kandidat zakonisht i mirë, sepse kryetari i shtetit nuk ka ingerencë, është fakt. Ai është njëri që e kryen një ceremoni, edhe pse në rast caktuar mund të ketë rol shumë të madh në situatë jashtëzakonshme, në situatë krize, mund të ketë rol shumë të madh. Ne pam këtë edhe në 2001-shin, po edhe në 2017-ën, kur ishte faktikisht kjo 27 prilli, kryetari mund të luajë role, po në përgjithësi mendoj se është njëri i cili ka një, është një figurë faktikisht e shtetit, i paraqet shtetin, dhe është një figurë e cila duhet t'i afroj njerëzit me mesazhe, me veprimin e tij, sepse kështu kjo fushat të cilën e banë Vëmëroja, me ndoj se është komplet ekskluzive, unë nuk shof se si mundet ata të pretendojnë që dikush do t'a përkra jashtë antarëve të kësaj partije, dhe kjo e qonë në vendin pak trapa. Po unë shpesoj se të forësat tjera, dhe me thanë, përkra që të tyre dy kandidatëve, nështë do t'a mbisëndojnë fushatën dhe se nuk dhe të lejon që një mentalitet i fushatës adheu thret ose drejtësi për maqinë që jenë komplet arkaike të mos vinë në shprekje. Zotë Europen, edhe pse të tre kandidatat kanë dëshirë, ju shkon për qefi që të jenë të quen bipartijak apolitik, por në këtë 10 ditë e parë të fushatës të tyre, në mitingjet, sidomos në takimet të mëdha me qytetarë, po dominon edhe prezenca e liderëve të partive politike. Po, pa diskutim, nuk shë a thënë, asë njëri nga kandidatët, nëse nuk do të kishin mbështetjet partive politike, problematike, do e kishin tim ledhe në sfarin në shkrimet që parashien me leqë për të kandidu. Dikon 10.000 firma duhet i ketë një kandidat që të ketë drejt për të kandidu. Po, një paralajmërim i Zotit Zaev të më hershme që ka mundësi, ndoshta shomi si do shkon edhe fushata dhe rrethi dytë për dështimin eventual të zgjedhjeve presidenciale dhe nëse dështojnë do të shkohet në zgjedhje parlamentare, kjo duke se i ka mobilizu partit politike pak më tepër. Do thotë që ta shfrytëzojnë këtë drejtë që jep ligji për fushatë elektorale dhe një farë forme minimumi të kontaktojnë aktivistët e tyre ose votuesit potencial në teren. Do thotë jashta prononcimeve dhe tash mediale, rrjetet sociale. Dhe ky paralajmërim dhe paqartësia se a do të ketë zgjedhje të parakoshme parlamentare apo nuk do të ketë, si duket i ka mobilizu pak më tepër partitë politike dhe janë, mendoj unë që janë të e shfrytëzu në një mënyrë goxhat mirë për ngritjen e rejtingut të tyre, mirë po është edhe një farë gare mes, do kisha thënë, si blokun politik Maqedona, si blokun politik shqiptar, se në bazë të rezultatit të zgjedhjeve parlamentare, atëherë do ta dinë se edhe ku janë, do të thotë karshi oponentëve të tyre. Kur ishim të kompetencat e presidentit, si e vlerëson i thirrjen e kandidatës Gordana Siljanovska për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare? Thjesht një kërkesë, por e numëro DPM-s. Po është absurde që kandidati për kryetar shtetit fushatën e vetë vë në funksion të zgjedhjeve parlamentare të cilat janë partijake. Dhe është kjo tregon jo seriozitetin e qasjes së atij kandidati dhe mendoj se
është e qartë se këtu bëhet më tepër luftë për për dominimin e partive se sa që bëhet luftë për për ta prezantuar programin e kandidatëve. Edhe realisht një parti opozitare që nuk kërkon zgjedhje para poshtë nuk është edhe parti. Do të thotë funksioni opozitës është kërkuar shumë legjitim. Ata kandidatë vëmëros, kështu që edhe pse edhe të paktën nëse thirrëmi në hulumtimet e opinionit publik, duke se zoti Pendarovski është para kandidatës në anketat që po i publikojnë mediat, ti marrni me rezerva, po edhe më të inkuadrojmë edhe zotrinuri. Nga komisioni juaj u bën një thirrje drejtuar para se gjithasht qytetarëve, po ju bët edhe apel për mos kesh përdorimin e posteve, më konkretisht kërkesa ju ishte për përdorimin e veturave zyrtare në fushat. A ka ndonjë efekt kjo thirrje juaj? Do janë pak të lëvurë një pjesë, janë një fenomen i cili është paraqit par a priori, që edhe sot e kësaj dite nuk është i qartë, ndërsa personat zyrtar të zgjedhur të emëruar dhe të sektor dhe të punësuan sektorin publik ashtu i determinon ligji, si personat zyrtar janë të detyruar të mbajnë llogari për punët të cilat i mbulojnë dhe për kompetencat e tyre. Para mendoni, edhe kodi zgjedhor edhe ligji jon inkriminon sa i përket inkriminon dispozitat të cilat në një farë mënyrë prej kodit zgjedhor janë mbartë në kompetencat tona, por çdo kush nga aspekti i vet. Sa i përket kështëpërdorimit të mjeteve bugjetore pas shpalljes së zgjedhjeve dhe ndalimi i investimeve të reja dhe pagesave të jashtëzakonshme. Deri tani, komisioni paraprakisht ka kriju një standard që se ka pas kompetencë ligjore dhe ka dhënë sqarime, mendime dhe njoftime të ndryshme për punë të cilat duhet të rrjedhin gjatë fushatës zgjedhore nga persona të ndryshme juridik, fonde, ndërmarrje publike, ndërmarrje apo shoqata të ndryshme aksionare me kapital shtetëror. Dhe tani u ballafaquam në fillim u ballafaquam me mbi 100 e sa kërkesa të kësaj natyre dhe ne u shpallëm jo kompetent për arsye se ne nuk kemi resort të caktuar. Do thotë korrupsioni dhe konflikti i interesave është gjithandej. Edhe çka nuk kupton thjesht korrupsioni, kështërdorimi i detyrës zyrtare, i autorizimit zyrtar, pozitës, funksionit për një dobi, për vete ose për tjetër me ndërmjetësim ose drejt për drejt. Kush mund të bëjnë atë persona zyrtare ato që i thash edhe më herë? Kretë ato mbulojnë resort saktuar dhe duhet të kenë punë të planifikuara. Nëse ato kanë punë të planifikuara dhe ushtrojnë ashtu si duhet, me strategji, programe, plane aksionale, furnizime të realizuara publike, përzgjedhje operatorësh, dhe kanë shërbimet e veta që i përcjellin punët rrjedhëse, ata vetë duhet të dinë se çka është dhe çka s'është, se nuk janë atë shumë, po janë vetëm dy nene. Dy nene të bartura në një nen në ligjin për pendimin e korrupsionit dhe konfliktit të interesave. Leoni do të thotë, kjo është ajo që thjesht ende e kësaj dite nuk është e qartë, edhe kjo nuk kupton këtë shpërdorimin e mjeteve buxhetore. Nëse nuk radhiten këto aktivitete në këtë formë, atëherë bëhen gabime dhe ndoshta bëhen shpallje publike gjatë fushatës zgjedhore. Edhe aty ka thjesht një dallim. Nëse janë programe rrjedhëse, të cilat kanë timing, kohë të caktuar dhe dinamik të caktuar, nuk është as pak problem ata të rrjedhin. Nëse janë pagesat të jashtëzakonshme, ndërtime të reja në infrastrukturë, si që i përmend ligji, nëse janë punësime të reja, ata thjesht, nëse implikojnë pagesat të jashtëzakonshme, jashtë pagesave mujore të rregullta, në kuptojnë këtë shpërdorim. Zotinuri. Edhe sa i përket pyetjes konkrete që e përmendët, edhe ajo është e inkriminuar, thjesht në 9.34 të ligjit tonë, ose në 8b të kodit zgjedhor, këtë shpërdorimi, ose mos përdorimi hapsirave të hapsirave apo zyrave të faktikisht të organeve shtetërore, fondeve ndërmarrjeve publike kështu me radhë dhe administratës publike dhe mos përdorimi i automjeteve zyrtare. Sa i përket përdorimit të automjeteve zyrtare, në kodin zgjedhor ka një përjashtim
përjashtim bëjnë vetëm veturat të cilët janë 24 orë për persona të cilët implikojnë edhe sigurimin që mua nuk më duket e qartë. Bile edhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor edhe me këtë kod që u ndryshu, tani së fundi përsëri është i pakënaqur që thotë kodi zgjedhor ka përsëri dilema, ndërsa sa i përket veturave tjera ne kishim vetëm një mjet përmes vefaqes tonë, kemi një dritare ku mund të paraqitem paraqitësit dhe ke aq sa arritëm të mbledhim veturat e institucioneve me targa të komplet institucioneve dhe është regjistri në vefaqet e komunës në mënyrë që denoncuesit, qofshin personat juridik, fizik, qofshin të punësuar, qytetarë të rëndont, të mund së thjesht të mbledhin dëshmi, të fotografojnë vetura, edhe pastaj ne t'i kërkojmë a janë ato të institucioneve që të merren masa. Tymuri, ne kemi edhe rastin më të ri me donacionin e VMRO-DPMN-s me akt të gjyqit është stopuar pronësia e selisë e VMRO-DPMN-s, ndërsa ne kemi në opinion se është dhënë një donacion për një kishë në fshatin Lubancin nga kjo parti. Është kjo shkelje mund të kulumtohet se bëhet fjalë për korrupsion, se në një farë mënyrë do të ndikon tek ata zgjedhës se për cilin kandidat do të votojnë. Në bazë të asaj janë të lejushme donacionet në fushat zgjedhore? Ja, donacionet janë të rregulluara me ligj, nëse kanë burim, mjete, edhe qëllimi për çka jepen, edhe partitë politike tani të tjenë prej Ministrisë të Financave kanë raport të cilit deri diku miri është dhënë forma. Ne patëm rast kontaktim me personat e autorizuar të shtabeve, shefa shtabesh ose personat e autorizuar, edhe kërkuam për aty në mënyrë taksative, jo sipas terkut të tyre, po sipas terkut dhe formës të atij raporti, ashtu siç është i publikuar në vefaqet e Ministrisë së Financave, të ti mbledhin të gjithë të dhënat në mënyrë që të arsyetojnë jetën. Kjo në fakt duhet të paraqitet në një farë forme, të paktën pohimi të përshkruhet dhe me ashtu kështu një farë dëshmie konkrete nëse ekziston që të mund të analizohet. Së është vështirë për të dhënë përgjigje në këtë drejtim. Zoti Rat Kuceri, në këtë periudhë gjatë fushatës zgjedhore janë të jetë interesante edhe anketat që po realizohen, varësisht se kush i organizon, në çfarë kohë dhe me çfarë qëllimi. Mirë po, sipas dy anketave të bëra në këtë periudhë, dukshëm po shifet të dallimin mes të tre kandidatëve, derisa Stevo Pendarovski dhe Gordana Siljanovska po thuaj se është dallim i vogël, varësisht se kush e prezanton anketën, është një deri në 2%. Kemi ngecje tek kandidati pavarur Lirim Reka. Të rezonë sa e të besushme në këtë periud anketat? Varësisht për institucionit që do thot e ka porosit dhe institucionit që e ka zëvatu anketën. Ne kemi përvojë pak të nune që si gazetarë me anketët të nëzjevet e kalume, dhe ka anketa që pak a shumë janë përafruar edhe rezultatit për fundimtarë, më them që e kanë caktu në njërë cak. Më heret kujtohet ka që Institutit Republikan Amerikan për gjësi që i porosiste dhe i pregadiste që ishte të rezultati i përafër. Për t'i komentu rezultatet, pak të në këto 2-3 që i përmende, duket rezultati pritshëm. Shihet që të kampi politik, nëse i marrëmi të ndajmë, se me gjithat në Maqedoni, prapë shumica e votuese është ndamen baza etnike. Realisht ju përmendët zotin Reka që qëndron i treti, mi po bas përqindjes, dikun të 10% e jep zotin Reka, atë e ndikun 100.000 vota, do thë që është gogja numër i madhë, sepse pjesa Maqedonase akoma nuk si thush, nuk është ngrit në nivel ose për të votu një kandidat shqiptar, ka pas një rast me Imer Selmanin, po ka qenë pak, në ndërkohë që zoti Stevo Pendarovski, nëse bën diferencën nga zonja Gordana Siljanovska e VMRO-DPMN-s, e bën në bazë votave të shqiptarëve, se të pjesa Maqedonase, Siljanovska është goxha para zotit Pendarovski, dhe nëse do të përmbyste rezultatin në rrethin e dytë, se tash edhe kjo marzha e gabimit në këto sondazha 1-2-3%, do thot nuk mund thush Siljanovska po Pendarovski janë para, po janë aty këtu, nëse kemi parasysh këtë marzh të gabimit, pra edhe zoti Pendarovski jo rastisht
një pjesë të madhe të fushatës të ti e ka orientuar dhe të elektorati shqiptar, i cili do të jetë vendimtar në zgjedhjen e presidentit tashëm të Maqedonisë, pa u fut në diskutimin edhe të mundësia e dështimit komplet procesit për shkak të numrit të madh që numrit fakt për shkak të ligjit që rregullon dikon që kërkon 40% e minimumit të listës votuese. A lista e votuese dihet Maqedoninë që formohen mbas shtetësisë, jo banorë dhe aktuar, ku një numër i madh i popullsisë jemi jashtë, dhe nëse përsëritet jehona e daljes së referendumit, atëherë shumë vështirë është që të përfundon edhe ky si proces. Zot Ibrahim, bëni pak e cekin se në Maqedoni ende edhe votimi dhe anketa bëhen në baza etnike, po si pas anketës e Institutit për Orientime Politike, dhe 30.4% të shqiptarve janë pronuncuar se do të votojnë për kandidatin e pavarur Blerim Reka. 17.4% për Pendarovskin, është një dhënë shumë të rëndë, dhe asnjë për Siljanovskin. Është e prishme për në përgjithë, nëse shofim vetë paraqitjen e Siljanovskit, po edhe partisë e cila e përkra Siljanovskin. Vetëm që kujtoj atë deklaratën e liderit e Vëmëros, ku bëri thirje për përkrahje të kandidatës, dhe i përmendit të gjitha komunitetet përve shqiptarve. Dhe të anështë i qasë, ata nuk presin vota për shqiptarve, dhe mendoj se edhe nuk kanë se qka të presin me këtë fushat dhe me këto mesaje, kur ajo kandidatja e Vëmëros ta se de facto, jo vetëm tani, po edhe më parë, është deklaru kundër ligjit për përdrimin e gjuhëve, ku gjuha shqipe fiton një status të themi më dinjitos. Është kundër marrëveshjes së presës, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Thjesht është një platformë, një program i cili nuk mund të fitoj përkrahjen e komuniteteve tjera, për jo vetëm komunitet, po edhe të Maqedonë, përveç atyre që i besojnë kësaj partije, pa në parasysh se çka thuhet. Për fat të keq, ne kemi ende nuk kemi arritur të zhvillojmë një kulturë kritike, të mendimit kritik të përkrahjes së partive, të cilat në një rast konkret do thonë, shiko, unë e përkraj këtë partimin, po jo këtë program. Derisa nuk ndodhë kjo, do të kemi kësi rezultate shku... Ne vetëm të vazhdojmë se kjo ndarja etnike është shumë e theksuar në të anketa, për shumë të anketuesit Maqedonas, 35% janë deklaruar për Siljanovskën, 33.5% për Pendarovskën dhe vetëm 0.2% për Rekën. Ndështë në këtë hullumtim është rezultati atil, mirë po... Nëse shofim deklaratat s'paku në rjetët sociale, po edhe kështu në kontakte me njerës, mendoj se Blerim Reka ka fitu një simpati të një shtres ndoshta pak ma informume të themi Maqedonasve, të cilët i vlerësojnë gjiret në një pak ma të pavarur, të shkarkuar nga ndikimi i partive, dhe ka një simpati, ka fitu një simpati, mirë po fatkeqësia është se fushata e Blerim Rekës nuk është dizajnume që ti fitoj përkrah, që ta fitoj përkrahjen e votuesve Maqedonas. Dhe kjo është nështë arsye kryesore, sepse me paraqitjen e ti, nëse shofim nga një kant neutral, edhe pse në gjithë jemi subjektiv, mendoj se ka pas paraqitjen më të mirë deri tani, po për vetë faktin që i takon një komuniteti dhe që jetojmë një shoqëri të ndarë në bazë etnike, kjo është pak problem. Po, shpresoj se në të ardhme do të kemi ndoshta një thyrje edhe në këtë fushë. Zërben, thuhet se vota elektoratit shqiptar e determinon dhe fituesin e garës presidenciale në Maqedoni. Ndoshta pas disa zhurmave të bëra dhe në rjetet sociale, kandidati i mbështetur nga partitë e koalicionit qeveritar ka filluar edhe të së paku me përshëndetjet në gjuhën shqipe para në disa tubime të mbajtura dhe tekstualisht. Ndërsa kandidatja e përkrahur nga Vëmëros DFMN deri më tani nuk ka asnjë drejtim drejtuar elektoratit shqiptar për të kërkuar votën. Po kjo është strategji e partive, do nëma strategji e qëllimshme, qoftë Vëmëros, qoftë Lidhje Socialdemokrate, të cilët kanë targetu, si të thush, ato numrin e votave apo të pjesës e elektoratit ku mendojnë t'i grumbullojnë. Vëmëros DFMN
ashtu si se tha dhe Ibra, që në fillim dha shenja, po ta shoj edhe sloganet, po t'ja shosh që target e ka të merë komunitetin, do më dhamë shumicin e komunitetit Macedonas, që besojnë ta përdor pasaj për nevoja dveta politike dhe një farë forme të del që të legitimitetin e komunitetit shumicë e jo Lidha Social-Demokrate e Macedonisë. Nërsa, Zoti Pendarovski, kujtojmë se edhe në zgjedhjet e para 4 viteve, apo kur ishte kandidat, pa të qenë i hapur dhe pa të fillu, si thush ndoshta për herë të parë që të penetron edhe të elektorati shqiptar, mi po duhet jemi realist. Problemi më i madh nuk do të jetë, mendoj unë, që sa votues shqiptar do t'i merë, do më dhe nuk kanë, shqiptarës kanë asni dilemë me Siljanovskës dhe Pendarovskës, po flasë gjithë një, nëse shkojnë, kualifikojnë për rrethin e dytë, mirë për problemi motivimit të shqiptarë, duket dhe ndjehet që motivimi për dalë është shumë i vogël. Dhe nëse nuk arrinë që subjektet politike, një farë forma ata aktiviste vetë, apo edhe fushata elektorale të nxit daljen sa më të madhe, jehona e votuesve shqiptarë do të jetë shumë e vogël. Realisht, në rrethin e parë të zgjedhjeve presidenciale, sa mund të arrin kandidati pa marrur Lerin Beka? Se gjithë një flitet, tash kronologikisht, historikisht, duke marrur që nga kandidati i parë në zgjedhjet presidenciale, Indjeri Muharrem Nexhipi, që ka grumbulluar diku 155.000 vota, Gzim Ostreni 134.000, Zudi Gjelili 78.000, dhe Agron Bugjaku 73.000, Mirushe Hoxha, dhe Imer Selmani 127.000. Duke i pasur këto rezultate, sa për afërsisht mund të pritet se do të grumbullon profesor Reka në këtë zgjedhje? A do t'i afrohet këti numri? Do thot, është hera e parë, duket është që vetëm një kandidat shqiptar, duket edhe Ilaz Halimi ka qenë. Ka pas edhe Muharrem Nexhipi, nëse ka qenë i vetëm. Po, gjdo herë, ka pas kundër kandidat Muhamet Halilin. Do më thonë, gjdo zgjedhje ka pas ka dy kandidat në të cilën. Po, trupa elektorale shqiptare në përgjithësi në Maqedoni duket që si realiste, duke lanë anash keqpërdorimet ose si thush që ka qenë mod në mbushja e kutive apo vjedhja votet, sillet dikon maksimumit të 200.000. Dhe besojnë edhe targeti i Zotit Reka, po dhe Zotit Pendarovshi, po cilëma Zotit Reka është të kjo grumbulli i këtyre 200.000 votave, do të thot. Pra lufta me Pendarovshi dhe Zotit Reka është që në këtë koshin e 200.000 votave kush do të merë ma shumë, të pak të bafta anketa fshije që bimë shumë në rejtën e parë, do tjetë duket se Lerim Reka para Zotit Pendarov si flasë të elektorati shqiptar. Dhe nëse thirmi në ato dy anketat, tash mos flasëm një perceptime se aty edhe mund gabojnë, por nëse i marmi për bazë dy anketat, ajo aty shijet se shifra e votave të Zotit Reka sile dikun të 100.000 vota. Flasë dy anketat e futit, ata e japim. Zotin Uri, në ligj, a janë të obliguar kandidatët për president që të paraqesin pasurin të Komisioni për Antikorupcion? Aktualisht ato kam paraqit gjendjen në vendet e punës ku janë ose në autorizimet të cilat i ushtrojnë nëse janë në autorizimet publike, ndërsa për situatën e re, ai që do të zgjidhet është i detyruar që të plëtsoj listër anketuese sa i përket gjendje, sponsore dhe deklaratën e interesave. Dhe tani ne jemi nga fundi për shkak se me ligjin e ri ato bashkohen në një, dhe kështu që pasi të bashkohen në një, do të jenë të detyruar të gjithë të i plëtsojnë për fillimi dhe në çdo rast kur përfundon mandati i dikuja po përfundon funksioni që ushtron, është i detyruar, do të ta plotësoj çfarë gjendje ka qenë, pastaj ne kemi kompetencë, bëjmë verifikim të gjendjes edhe në momentet të caktuara, por për momentin nuk e kemi të instaluar pajisjen e cila gati 6 muaj është në dispozicion, është donacioni i Bashkimit Evropian, dhe ajo pajisje duhet të vendoset në hapësira të reja, ku ne tani me ligjin e ri do të kemi qasje në 17 baza dhe në 59 baza, drejt për drejt, për arsye se mënyra e tillë e komunikimit dhe çasja që e kemi tani është e pamjaftueshme që ne në mënyrë të shpejtë të vim deri te ajo që është ndikim, keqpërdorim, korrupsion, nepotizëm, për arsye se nuk i shohim lidhjet familjare, do të thotë duhet t'i kërkojmë për shërbimeve A,
prej shërbimeve tjera, ndërsa tani, sa i përket dukurisë e korupcionit dhe kur ka dyshime të bazuara, edhe sekret, edhe qasja në llogaritë bankare të personeve të caktuar, për të cilën ngritën dyshime, nuk është më sekret para Komisionit Shtetëror, para Komisionit për parandalimin e korupcionit. Dhe do të lejoni se mua më intereson kreta jo që e flasin analistët në aspektin e konstelacionit dhe të mbledhjes së votave, ndërsa mua më intereson se si do të mblidhen ato vota, në fakt nga kompetenca. A do të blihen? Jo, shumë bukur e fare, do thot a do të blihen, se bile në ligjin ton dhe një rishfeti gjatë zgjedhjeve. Rrejt që se do të blihen, do të vazhdohet. Jo, të lutem tash ne nuk mund të pojmë ashtu dhe unë tash do të bëj një distinksion se për fat keq nuk mund të bëj analizë dhe të ndërtoj opinion në këtë rast, po ajo që e tha Arbeni se votuesi shqiptar nuk mund të motivojnë, votuesi shqiptar gati ikën, ne jemi dëshmitar të një egzodit që me të drejt njerëzit janë të dëshfruar dhe nuk shohin shpresë, se faj është të disa thonë është prish sistemi, unë ka njerë thonë nuk është ndërtu sistemi fare, pastaj kemi një sindrom se vinë garniturat të saktuarat të cilat në opozit shajnë dhe bëjnë gjithë shka, e atakojnë pushtetin, pastaj bëjnë prerje dhe nisim prej aty nuk mund të kthehen prapë, e njëta në gjëna ndodhë dhe neve, dhe në problem do të kemi deri sa nuk kemi antarësi ideologjike të partive politike, deri sa kemi të varur për vende punet dhe për x interesa, pikrisht kjo e vështërson shumë implementimin ose zbatimin e ligjit për denoncuesit ose mbrojtjen e denoncuesit, që është pjesë plus edhe ligji për lobimin që nuk aplikohet prej vitit 2008, nëse ka pas një dy vetë dhe kanë hek dorë, që do thotë kur sjellet regulativa për t'i vendos mekanizmat të cilët nuk do të lejojnë dispozita korruptuese në për ligje, duhet të ndikojnë lobues të autorizuar për interes konkret grup të caktuar. Nuk mund të askush të ndikoj se të punësuarit në sektorin publik me këto kritere, me mbushjen e administratës, me gjithë këto aktivist partijak pa kur far kriterësh, atë e lejojnë ligjet, thjesht një, e lejojnë edhe ligjet tjera materiale ku ka dispozita sa i përket këshpërdorimit të autorizimit ose të drejtës së diskrecion. Ku ka diskrecion të pakufizuar? Ju keni dispozita. Pse nuk i shef askush nga këto që duhet të ndryshojnë dhe i sielin, janë momentet saktuara mund të ndryshojnë në gjithë shka. I shofin, nuk kanë nivel të i shofin, nuk duan të i shofin. Ku është sektori qeveritar që të bashkoj forca, pikrisht këtu të vendosin parametra, se po që se nuk vendosin pengesat dhe mekanizmat e kontrolit të hiqen, të korrigjohen ato dispozita që lejojnë korupcion, dispozita korruptive, ne do të merremi si komisione dhe organet tjera me raste, po do të na prodhohe raste vazhdimisht. Dhe për fat keq, edhe pse unë mbulu sektori publik me ligje kushtimisht thonë të mira, si pas standardeve dhe modeleve të ndryshme evropiane, përsëri është lejon një mundësi institucioneve shtetërore, organeve të ndryshme, fondeve, ndërmarrjeve me kapital shtetëror dhe gjitha që e mbulojnë sektorin shtetëror dhe publik, të bëjnë edhe pusime në kohë të caktuar, duke i plësuar gjitha të vende pune për mes agencioneve për punësimet e përkoshme me aktivist partijak. Pas e ato kryen privilegje, prioritete, nëse janë pushtetet në një vi, i apim pëlqimet, i ndrojnë regulorët sa erë si u kujtojt dhe i përshtasin i fusin mërënda. Ajo është vëdukuri shumë e damshme, i demotivon tjerët që mos presin asë njerë mos konkurojt, është kancer, korupcion që i demotivon të rritë, nuk shofin shansë asë njerë, këtu është edhe futen kuadro faktike që luin rolin e kabineteve, kreta saj që nuk është e sankcionuar me liqë, kreni kretë organet qeveritare dhe organet tjera të cilët asnjëherë nuk dalin me përshkrimin e vendeve të punës së këshiltarve të veçantë që i kanë, jo ato të kabineteve që i sankcionuar ligjë ose i regulan ligjë, dhe opinioni nuk e din sa veti duhen dikuj, me qëfar kriterë është përzidhen, me qëfar rrugë është paguen, dhe qëfar beneficione shtetërore thjesht shfrytëzojnë. Shfrytëzojnë vetura zyrtare ku nuk u takon, edhe korupcioni vlonë gjithë kundë, mirë po defekti më i madh është. Ata që e bëjnë nuk e lajmërojnë vetë vetën, ndërsa ligji për mbrojtjen e denoncuese nuk funksionon për vitit 2015, se
në organe mbrenda për mbrenda, aty ku janë të punësuarit dhe drejt për drejt e shofin ushtrimin e kompetencave kur vendoset për ingerencat saktuar dhe drejtat qytetarëve, aty ato janë të ndjenë të pambrojtur, ndjenë të demotivuar se u thiqen nga njerëz jo kompetent, nga grupe fiktive të cilat krijojnë ekipe mbi ekipe, edhe nuk u krijohet siguri që ato të vënë në shërbim që neve do të na hynte shumë në punë, janë dëshmi të dorës parë. Nëse kjo nuk ndodh, ta përmbyll këtu, se kjo lajmi është shumë e gjerë, nëse kjo nuk ndodh, ne krejt ajo që vjen si paraqitje me shkrim, imagjinoni njerëzit e kanë humbur shpresën edhe paraqiten tash me shpresën ne do të zgjidhim ato probleme me çështje të mbetura gjatë kohë. E dini se krejt ajo 80% është punë e institucioneve tjera mbikëqyrëse, inspekcione, organe shkallës dytë, të cilët nuk veprojnë asnjëherë si duhet. Mund ta imagjinoni ose thjesht thirret se ligji e drejtë të diskrecionit e pakufizuar nuk merr iniciativë për të ndryshuar. Edhe ai ka detyrë zyrtare të njëjtën ta bëjë. Ne do të veprojmë gjithë në front. Edhe jo rastësisht ligji tani i fut edhe mediumet në mënyrë të detyrueshme, edhe shoqata jo qeveritare dhe tjerë qeveritare. Po më intereson më konkretisht në proceset e zgjedhore, nëse eventualisht supozojmë se paraqitet vjedhja e votave për çdo dedeko do të ndonjë akt korrupsioni në procesin zgjedhor. Do të reagoni me njerëz si komision për antikorrupsion? Ajo që do duket si... Keni mekanizma për... Po, mekanizmat janë të përshkruar në ligj që ne duhet të veprojmë. Sa do të respektohet? Jo, ne nëse kemi dëshmi, ne... Ka ekzistu dhe të më herë këtë një po... Ajo ka ekzistu, po tash në varet... Në varet, nuk do të hynat, për shemë tash se kush si ka vepru. Ne jemi në probleme ligjore që kemi pas asnjëherë, probleme të implementimit dhe ndërhyrja politike. Këto dy fenomene sa do jeni imun. Jo, se edhe imuniteti, imuniteti sa i përket në aspekt ndikimit, ta them thjesht, mos bëhem heroj para kohës se që unë jam më i mençshëm dhe do bëj mrekullina. Po të paktën nuk e shoh se ka, nëse ka, unë nuk do ta hesh. T'jeni sigurt. Ashtu si neve na kanë emëruar, ashtu mund na shkarkojnë kurdo herë. Definitivisht. Asnjëherë nuk duhet përfundojnë mandatet edhe le përfundohet koha kur njerëz me 2000 euro tesha dalin dhe i flasin punëtorit për rrogë minimale. U lutem. Kush do e mbrojë këtë? Ne si 7 vet. Jo. Vetëm mos u ngut se herët. Jo vetëm pak. Jo vetëm pak. Jo, jo, hiç s'është herët. Vetëm ta them me plot bindje, me plot bindje. Do të thotë këtë mosh për këtë edhe nuk kam interes asnjëherë. Kështu ta them thjesht unë. Asnjëherë, shumë më lehtë këtë të vrasësh se të mbindesh. Kur është mbytje korrupsioni. Ja ta lajmë atë mbabe. Për mua shumë rëndësia sen se mboj unë, asaj komision, kush e do qoftë. Presioni në përmes frontit. Këtu është politika dhe preventiva, këtu është represioni apo gjysia. Kush është mes? Jemi krejt në një farë mënyre. Ku janë ato që duhet rekrutojnë të mbrojnë sistemin? Ne jemi mësu tash, vjen kjo qeveri sa e zboni, kjo dhe bëjmë rekullurën, nuk i bon. Shkoj këj komision dhe vija i komisioni tjetër. Nëse ne nuk e rekrutojmë... Uroj tjetë kësho, po ju jeni një individ aty, të një komisioni prej shtatë antarëve, apo? Arben, vetëm ne jo, nuk desha ta them atë në këtë formë. Unë kërkoj dhe shfrizoj momentin për mesazh. Le të trimrohen njerëzit. Le mos rreshtohen mas njerëzve që e kanë trashë zullumin dhe pa fije turpi, me poste dhe në mënyrë arogante i ofendojnë edhe qytetarët edhe votusit e vetë, me lukse e me problemet mdhaja ke shpërdorime në krasim me borxhet dhe problemet që nuk janë. Ata njërës duhet të rekrutohen dhe ne duhet të mbrojmë këtë fond. Kur ata do të paraqiten me dëshmi, do të bëhen krak. Kur shoqata që qeveritare bashkë me mediumet, ashtu si vakimi qelë ne derën thjesht se na detyron ligji, se s'ka dikush habitet nga jo që hyjnë aty edhe çuditët, se ne imponum, këtu dhe hyjet, dhe pyetet, edhe në fund dhe pranohet se zdim të bëjmë, edhe nëse ne zdim, do të shkojmë levje dikush tjetër. Do të fillojmë ne të mbrojmë kretë. Nëse neve nuk në bezdis kush, nëse neve nuk në del krah këj front, edhe ju kretë me analiza edhe tjerët si fronti përbashkët, atër ne e kotësht. Shumë mire ki, atër ne e kotësht. Shumë mire ki edhe shumë bukur për t'inglan. Mirë po ne jemi këtu ne katër dhe opinioni është dëshmitar i përgjimeve të viteve të fundit. Pa. Ku njerëz me miliona dhe me kërshpërdërime shumë të mdhaja, ne po flasim për sistem, po flasim vetëm për komisionin tuaj, i ke jashtë, i ke në mes shkupit, dikush ka shku në ekskluzion në Hungari, etjere, etjere, pra rezultati është zero. Ama kur themë në front, ama në dëgjot është lutën, një front të kur themë në front, do të thotë, unë nuk themë frontit në vetë në kontrolojnë edhe. Frontit duhet veprojë aty ku është. Nëse thjesht punësuarit nuk e durojnë, se shif ju keni situatat që diqme, është bërë një procedurë punësimi, supozë.
edhe drejta e diskrecionit ligji është me defekt, edhe e ke shpërdoru thesi për x interesa. Punson dikend, ai cili do. Edhe ke një listë atje me 60-70 vet, të ranguni farforme, e zgjedh 57, supozoj. Edhe ti e verë se kanë dikim. Askush nuk do të jep dëshmi për mos me bë analiza edhe për mos me hub kohë në aspekt të revizioneve dhe të punës së inspektorëve. Që të vish ke ndikim. Nëse vim ke ndikim ajo tjetra hisë është i relevante. Ata nuk janë detyruar, po e kuptojnë se kanë drejt diskrecioni dhe mund ta bëjnë si den. Kur them këtu çdo kush në vendin e vet, ne atëherë do ishim në provim. Jemi në ndikim, dim, dëshirojmë apo s'dëshirojmë. Nëse kjo nuk ndodh, kret do mshifemi mbas diçkaj se në mund. Për momentin, me këto resurse që jemi ne e them publikisht, me këto pajisje dhe mundësi, këtë që e flasun, nuk arrijet. Shkurt mos ngjallim shpresa se do bëjmë rekullina. Po, nëse ky front dal nga dal, kret vendosen në mbrojtje të kret pjesë të ekzistencës, atëherë edhe me kret ato pajisje ne do vim sprov. Nëse nuk dim le kërkojmë, mos duhet shkojmë ne nëse pse duhet ne domos ta përfundojmë. Po, vetëm pak ndërhin edhe se unë jam shumë i lumtur që Anuriu si një antar i një komisioni të ri flet kështu sepse kjo është ajo që neve na mungon. Do të thonë një optimizëm i cili do ta ngjall shpresën se mund të ndodhë diçka pozitive në pengimin e shoqërive të korrupsionit. Se korrupsioni nuk është vetëm punësimi ose kjo, ajo është edhe mentaliteti i njerëzve. Do të thonë ti unë shoh në gjithë shohim edhe prej familjes, edhe në Mohall, edhe në Katund, edhe çdo kund se korrupsioni, kur e bëjmë ne, është punë vogël. Kur e bëjnë tjerë, atëherë këtë sytë në e bëhen pesë pare. Dhe këtu është problemi që duhet ndryshohet mentaliteti, edhe nuk mundet një komision vetëm me 7 antarësh, nëse ata nuk kanë resurse njerëzore, teknologjike, po edhe si po flet për një front të përbashkët. Po edhe për krajë shoqërore. Mentalitetin ku shëndron? Shoqëria civile, mediumi. Po edhe liderët partijak. Ligjin kush e shef si zbatohet? Krejt ata njerëz që në përditshmëri hasin, ato janë gjendje të parit të shohin se jo shkurtuaj drejta nuk zbatohet. Prej aty fillon keshpërdorimi. Nëse vërtetohet nga mosdia, ka mekanizma të tjerë që duhet shkarkohet dikush, cilët dikush që din. Nëse ka keshpërdorim, duhet më njëherë të parandalohet para lajmërohet. Masat, edhe të merren masat. Masat e represive ose masat e pengimit mund deri diku të arrijnë. Po nëse njerëzit vetë nuk e kuptojnë ta mbrojnë vetën. Çka ti e ke për shembull mbrojtje të sistemit arsimor para vetes. Shumë thjesht po e marrim. Mbrojtje mjedisit si paralel, si një ilustrim. Ti nuk ka ndërmarrje komunale në botë që mund të pastrojë as shumë sa që ne mund të ndotim. Unë shoh në përmal, në për Katundë, në vetëm Hudhin, edhe në për qytet bile Hudhin, e ta është pëse nuk pastron qyteti ose komuna, nuk mundet. Edhe korupcion është ashtu, nëse njëzit vetë... Duhet të ngritet e vetë dhja. Duhet të ngritet vetë dhja, po duhet dikush të njështë. Qa duhet që jemi në pjesën e fundit të emisionit, të këthemi se që të Arben, nëse në këtë 10 ditë e parë të fushatës, dominoj marveshja e Prespës, dominoj antarësimin e NATO dhe arritja, fillimi bisedimeve për antarësimin e vendit në bashkimin e Europian, qka mund të pritet në të 10 ditë të fundit të fushatës? Ne vetëm gjatë ditës vjeshme dhe të sotme kemi veç disa akuza drejtuar njëri tjetrit, që në kemi Pendarovski se sloganin për drejtësi për Maqedoninë e vlerëson si shkatrues për vendin, Siljanovska i kundër përgjigje se së bashku ne po shkatrojmë vendin, vota për Siljanovskën është de facto mandat i tretë për Gjorgji Ivanovin, apo Mickovskën dhe Gruevskën. Do të pritet pak një debat më i ashpër i kandidatëve? Pa diskutim, sa afro dita e votimit edhe gjuha do tjetë edhe më e ashpër mes kandidatëve, para gjithash mes kandidatit VMRO DPMN dhe lidhës social-demokratit. Më të njënë e shofë tash aktuale është edhe kjo marveshja për prokurorin speciale. E shofë që edhe presidentat kanë fillu edhe kandidatët për president mirën me atë qështje. Pra, sa më afër që do të shkojmë ditën e votimit, gjuhë do të jetë më ashpër, mirë po më ashpër do të jetë më mërmenja tek liderët e partive politike ose funksionarët e partive politike se sa tek kandidatët për president. Kandidatja e VMRO DPMN-s Gordana Siljanovska është bërë në një dilemë, një siklet të madhë edhe me paralajmërimet për ligjin e ri për amnesti nga presidenti Gjorgji Ivanov.
për të akuzuar të 27 aprilit? Si që është, gjithem, unë do të habitem nëse edhe më të tje ka Macedonës që mendojnë se kjo zonjë mund të qoj vendin për para. Gjithë bota u qunë, erdhen Macedonit të regojnë se kjo politik është e gabume dhe me këtë politik nuk mund të shkojt për para. Dhe më thanë, kujtë një prej Angela Merkel, Stoltenberg, Johannes Hahn, përfaqësuesit e shtetit departamentit erdhen këtu dhe në dëshmojnë që ne e kemi pa edhe vetë, e kemi vërtitu edhe vetë, se politikat e cilën e udhëhoqi kjo partit e cilë e këndoj këtë zonjë, është e gabume. Edhe tani në vend që të bëjnë ndryshim dhe të bjen tybe, ashtu të them, ata vazhdojnë, bile e promovojnë këtë si diçka të mirë, edhe akuzojnë palën tjetër se gjësa ata i kanë bë punë të cilët i ka bë kjo parti në fakt, edhe përfaqësuesi i saj prezidencial, që unë është te për të komentojmë, të analizojmë si diçka racionale. Për mua është komplet jo racionale, dhe një shteti cili pretendon të bëhet antar i bashkimit evropian, dhe ne jemi më, de facto jemi në NATO, de jure do të ndodhe dhe pak, dhe kjo parti dhe kjo kandidate deklarojnë se janë për këtë proces, e gjithë shka që bënë është në kundështim e këte. Një pytje të përbashkë për Benin dhe për ju, zëtë Ibrahim, nuk do të kësha dashta anashkaloj, përshka këse ishte edhe zhumshme edhe në për rjetet sociale, pjesmarja e politikanëve të huaj në fushatën zgjedhore të tonë. Konkretisht bëhet fjalë për pjesmarjen e Albert Kurtit në një tubim në Kumano dhe të politikanit austriak Sebastian Kurz në Kërçova, po ku ishte nga partive bëmëro dhe përmanejës. Po, ka qenë, tani, une nuk e kësha marrë qatë problematike që është në marrës politikanëve tjetë, aqë ma shumë kur dy parti jënë të lidhura ideologikisht, ose kanë do një marrëveshje, do të thotë të më hershme të bashkëpunimit, e dim, është praktik partite djathta, ose parti popullore të bashkimit, që janë në kuadrë parlamentit evropian, zakonisht mështesin partite djathta në vendet saktumë, ose partit tjera të krahot të majtë. E përmend edhe ti, kjo nuk është hera e parë në Maqedoni që merr pjesë një politikan, do të kisha thonë, i një shtetit tjetër. E kemi rastin e kancelarit aktual austriak, i cili ishte në fushat të VMRO dhe VMNE-së. Derisa Stefan Kurz nuk u bë as problem, pse tjetër problematike Albin Kurti ose dikush tjetër që mund vjen me një fushat, të një subjekti ose një individi i caktuar. E rëndësishme është porosia që do t'jep mesazhi politikan, mesazhi që do t'jep, kështu që nuk besoj që duhet t'jetë aq problematike. Dhe krejt në fund, kështu dash t'ju pys se a ka, a rezikohat gara për president shteti me arritjen e konsensusit për 20% të daljes e votuese? Përmenda më herët, është problematike, nëse marrmi si referencë referendumin e fundit, ku mezi u arrit 30% e sa %, atëherë është problematike të arrije cenzusi në rrethin e dytë. Këtë kjo më varet nga VMRO DPMN-ja. Nëse VMRO DPMN-ja e hesht, ose e bojkoton njërë të heshton, edhe të ka disa fraksione, ose individ caktum që janë të kësaj partije, që përmes rrjetave sociale veç jenë prononcu për bojkotim, atëherë gjasat shumë reale jenë edhe të dështan. Nuk besoj se do tjetë problemi madhë, për arsye se cenzurit është me i vojtë sa për referendumin. Në referendumin kishin 660.000 votus me bojkotin e VMRO-s. Tani, mendoj se në rrethin e dy du të kemi dy kandidat në gjasë VMRO-s dhe së dëmës, dhe do të ishte vetëvrasje për VMRO-n të bojkotet, sepse nëse bojkoton atëherë nuk ka kuptim, edhe vetë kjë ligjë kështu si është. Dhe atë edhe shtuat pyjtja e ndryshimin të ligjës, sepse nëse tisa që je i pak nanë që në bojkotan, atër dhe më thanë kemi problemi në sistem. Mirë po unë, deklaroj edhe lideri i VMRO-s se nuk dhe ta bojkotan rrethin e dytë, si pas anketave duke që ata do shpeson që ta fitojnë garën, kështu që ndoshta në rast kur kandidatja ty do të kishte shumë pak vota, atër ndoshta do të mendoshim për bojkotan, ma kështu si janë shifrat, nuk duke se
do të kenë një motivacion më të madh. Edhe pse do të ketë grupacione mbreta vëmëror që do të përkëton, ama 40% janë 720.000 votues, besoj që do të arrijë. Ne këtu përfundojmë edhe debatin. Zoti Nuri, unë ju kisha uruar që të keni sa më pak paraqitje të dukurive të korrupsionit në proces, në këtë, sidomos në këtë proces zgjedhor. Ju faleminderit për pjesëmarrjen në debat. Po ashtu, faleminderit. Jarbens, zoti Ibrahim, ju faleminderit për debatin në argumente. Ne do të vazhdojmë edhe më tutje me emisionet deri në heshtjen para zgjedhjeve, diku me 18-19 prill, t'ja dedikojmë zgjedhjeve presidenciale. Shkues të nderuar, ndoqët të debatin e drejt për drejt argument, ku bëm fjalë për 10 ditën e parë të fushatës për zgjedhjet presidenciale, dhe qka është më kryesoria, ajo se qka na pret në 10 ditën e fundit të saj. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.